por ai e kishte pas një histori që sum ka tregu drejt se utut që pom hop, kështut pakten ka thën. Kishte pas një djale dhe e kam bajt fshetas meje. Për shëndetje. Jam kanë tu fol me një djalë rreth 2 vite, ama në ato vjet që kem fol kem kalu tepër mirë bashkë, veç gjumi që na kanda. Por ai e kishte pas një histori që sum ka tregu drejt se utut që pom hop, kështut pakten ka thën. Kishte pas një djale dhe e kam bajt fshetas meje. Kur e kam kuptu e gjithë bota mu ka rënu, e kom ofendu dhe e kom bloku, s'kam dasht ma me pas asni kontakt me të. Jam kanë shumë keq emocionalisht se e kom desht edhe pse në distancë gjithçka teme ne ka dit. Ai më refej gjithçka. Qysh mu ka paraqit me identitet tjetër, qysh ka pas fëmi, por s'ma ka treguar se e ka pa që familja ime se kishin pranu me fëmi kur, se gruja e ti kish psu aksident dhe kish ndru jet, e normal djali i kam bet këti. Ai tha për këtë shkak të kam majt më sheft, se e ka dit që s'pranoj. Ama unë me njerë jo mjoftu me një djalë tjetër, jam feju e martu me të, po mas një kohë më shfaqke në ëndra shpesh, i busqeshur, dhe ëndronim me kanë bashkë, dhe kur më dul gjumi u mërzita shumë, se më vike i nati pse e pash në ëndër masi unë jam e martuar. Kam marë tjetër kahje të jetës time, dhe një dit veç vendosa me i shkru. Veç me kuptu pse me ka gënje. Nëse ai s'm kish gënjë ish tregu i sinqert me mu, nashta ende ishum kanë tu fol bashk, e shumë menime tjera me silen në kry. Tani thom me veti mos jom hi në gjuna me to, e i kërkova falje. Ai me tha që unë kam met kun ke lan, as si shmartu ende as kur gjo. Tani i rash pishmon që i shkruva, se mu kujtojsh në fjalt me to, e qdo këshile që më ka thane më ka fol për të mirën tem, dhe i falenderona te për shumë nga zemra, këthia kom than edhe ati. Tash s'ka kuptim asgjë, unë jam martuar e aji është me femit vet në kurbet. Ndoshta kështu ka qenë e shkruar, kam ba gabim që i kom shkru e di, ama u lodha tu pa andrat të ndryshme, dhe vendosa veç me i shkru dhe me pastru ndërgjegjen tem. Si pas jush akom ba gabim unë në atë ko që jo midhnu me këta, e tani me njerë jam ra në kontakt me dikën tjetër se shumë jom kanë keqë. E ky më tha, sprite me tu spegu hiq, u bone me tjetrin me njëherë. Ama mund ka dhim të vërteta, edhe veç kom desht me u shduk prej ti dhe me haru. Ta ceki që ky është jetim, veç atë djale ka, askën tjetër se ka, dhe mu që më ka pas në atë ko, e tash s'po dia është e vërtet ajo, mu kam për zi krejt. Po në qoftë se është e vërtet ajo që ma ka thënë, mu në zemër pik më ka med, se u ka një dashtun me mu, se unë jam ka në re. Kam ba do gabime që a i mi ka fale me ka duru, por unë s'ja fala dhe ja ku jam tash. Ska desht me më përdor as njëherë, se me pas desht a i më kishë shfrytzu, por unë e di që ka desht me mëru si sytë e balit. Unë ja kam pa hajën ati djali, se në atë ko që jom kanë tu fol me to, jom kanë shumë me qetë dhe e mbrojtun. Qam kishë i këshilu me ba. Falemderit prej të gjithve, kaloni mirë.